kur thonin do ndodh ndryshime, sa deputet mendoni që do marri Len? Unë nuk hy në numra, po e di se... Besoj, në numra duhet hyni, sepse ja rezultati, varet ardhja e partive aty. Dhe gjoni, anketa kemi dhe pa dyshim që fitoria do jetë e madhe, por ende nuk është vërejt sinergia e cila do të kryohet basi të thuhet se ose të organizohen tubimet të përbashkëta. Unë pa dyshim mendoj se disa deputet para do tjetë opozita shqiptare para BDI-s. Kjo është prognoza ime. Ju duhet, por ndalim pak tek partit Macedone. Qëfar ndodh me nëse del VMRO-ja forse parë? Do të bashkunoni ju me VMRO-në? Unë kam tjeni qartë dhe kam thënë se nuk bashkëpunojmë me parti e cila nuk i bënë ndryshimet kushtetuse. E kam thënë publikit e vazhdoj të atem, në të ofë se VMRO-ja nuk është e gatshme që ti bënë ndryshimet kushtetuse, respektivisht të fillohen negociatat me bashkimin e Europian, atër Aliansa për Shqiptarët s'ka qëfar kërkon në atë qeveri. Kjo është e pa kontestuar. E këne bënë kushtet dhe partive tjera shqiptare? Unë e kam dhënë edhe në prezencë të atyre që pavarësisht unë jam i gatshëm për të asilë ndryshimin, po unë nuk jam i gatshëm, apo ne nuk jemi të gatshëm të bëhemi pjesë një qeverie që nuk do t'i fillon negociatat me bashkimin e Europian. Dhe kjo është pranu prej liderve të opozitës. Besoj se edhe ato e kanë këtë qëndrim, në qofë se kanë mendim ndryshe, unë nuk jam i gatshëm që t'jem pjesë një qeverie cila do stagnon rrugën europiane të Macedonisë. Pra, ju preferoni, thëmë thjesht, LSDM-n si forcë për të bashkëpunuar? Apo kush do qoftë? Realisht, LSDM-ja ka qenë shumë konstruktive në këtë drejtim. Do më thëmë, edhe kyçjen e Macedonisë në NATO e ka bë, po i ka bë edhe disa kompromise që Macedonia ta merë rrugën drejt bashkimit e Europian. Shikni, rezultatet në fund do përcaktojnë kush e bën qeverin. Por në qofë se ka qeveri e cila nuk është, them, një kryetar parti ose një kryeministër i cili nuk është i gatshëm të fillon negociatat, Aliansa për Shqiptarët nuk është aty 100%. Ok, është një qëndrim që regjistrohet dhe është në arkiva fjale ju e Zotë Aravari. Dua ndalim pak të presidentit, Zotë Aravari, qëfar do bëni, këtë në mbështesni? Të Gjoni, ka pasur ide që të kemi një kandidat për bashkët prezidencial. Është folur dhe emri juaj? Po, edhe është biseduar edhe me mua, po tash besoj se është e pamundshme që, sepse unë dhe dalë me opozitën, është e pamundshme të jetë një emër i cili i unifikon të gjithë shqiptarët. Mendoj se nuk duhet hidhet opcioni, edhe pse shumë ngushtë jemi me kohë, nuk duhet hidhet opcioni që të gjithë partit politike të përkrajnë një njeri, dale një kandidat i vetëm shqiptar, kandidat prezidencial, i cili do tjetë një sportist, ose një aktor, ose një artist, ose do një personalitet tjetër publik, i cili do të merë mbështetjen dhe përkrajnë për të gjitha partive politike shqiptare në Macedoni. Është një emër i tillë? Jemi duke menduar, jemi duke diskutuar, unë jam i gatshëm për këtë temë të biseduar edhe me Zotin Ahmetin, po mundemi të gjejmë një person edhe me partitë opozitare. E mendojmë këto ditë e shohim, po mundem të gjejmë, dhe ishte një simbolik e mirë për të gjithë shqiptarët këtu në Macedoni. Në të kundërt, këtë mbështesin ju si aliancë? Po, s'kemi një vendim. Më të tje në qofë se dalin dy kandidat, në qofë se BDI-a promovon kandidat, atërve dhe partit opozitareve dhe Aliansa për Shqiptarët besoj se do të kenë kandidatin e vetë. Edhe ajo dhe jetë praktikish gara në zgjedhjet prezidenciale kush merë më shumë përkraje populloret e, më shumë përkraje prezidentarve. Zotë Aravari, në fund duhet të në të mbyllë në aspektin personal. Kam vijuar kërcënime nda jush? Realisht unë s'kam pas në një kërcnim, edhe sinqerisht të them asë që i regjistroj kërcnimet, se kur miren kështu pune dhe kur i hynë proceseve të cilet janë të rëndësishme për mua edhe historike, asë që i regjistroj këto pun. Por plumbi që më britin zyrën tuaj, kërcënimisht?
pavarësisht nuk e regjistroj dhe nuk mendoj se ka ndonjë rëndësi për vendimet dhe rrugtimin tim të më të tjesh. Pra nuk ju ndryshon nga vendimi juaj, nuk ka asgjë që ju tut dhe ju lëviz nga rruga? Asë që diskutohet, nuk ka pun që mund të ndryshon qëndrimin tim, pasi që kur e shoh këtë mbështetje që e marrë prej qytetarve, me paratitje dhe me aktivizim politik të njerëz dhe që kur si jam marrë me politik, këtë rrugtim timin nuk mund të ndale në askush. Zotit Aravari, shumë faleminderit. A do doja në fund fare të lija 30 sekonda për të dërguar një mesazh gjithë mbështetësve të Aleancës në këtë situatë. Për lë ekranin për ju është një mesazh drejt për drejt drejtuar antarëve dhe mbështetësve të Aleancës në këtë ditë me interes për Aleancën për shqiptarët. Unë kam thënë, pavarësisht se kemi bindje të caktuara për momentin, ne kemi qenë bashkëpunëtor të afërt për 8-9-10 vite. U kam thënë të gjithë antarëve se duhet të ruhet qetësia, duhet të respektohet edhe bindja dhe mendimi i tjetër kujt. Në fund të fundit, dyert e Aleancës për Shqiptarët janë të hapura, më tutje edhe mund të bashkëpunojmë përsëri. Do me thëmë, për momentin kemi dy mendime të ndryshme në Aleancë për Shqiptarët, por nuk kemi armiqësia se si.